Derdh naj vonë, u pi çoji, normal çaj. Dersa një dreq i vogël, një, a? Je, kërgjë, çaj. E, u kry. Një grek i vogël i farë majmuni ja kish pas qit i pari një limon në çaj. Po. She. E ka nrydha, e ka shtrydha, nuk pe di. Oha. Viti 809. Nashta 809, nejse. Ose 804. Edhe e ka pi dikush mas qatij grekit me limon ja ka kajt. Helena. He, Helena qaja. Helena Tropojës. Edhe qaty janë do tarikatet e çajit i djajt. Ata që e pinë me limon edhe këta që e pinë pa limon. Pa limon. Po. E këta që e pinë me limon, këta janë martue nër veti. Dej vonë, dej në Këta që... A këta që e pinë pa limon, këta s'martue nër veti. E këta Ata pa sheqer në asë nuk folim. Se... Mirë, tash ta bëj një pyetje me ty. A, ku i ke gjetë Pa, mile, po. Po mo bre, po që t'ja bre pak sheqer? Ai i burë që pas ka ditë me bo. Që t'ja pak sheqer? Nga mu. Pe 2004-ës si si qaj tronë s'këm pisë. A 2004 a 94? Ai, po. 94 t'ja kom nis, po 2004 në pata. Shumë troni të ti. Shumë troni. Benzin. Si me shti gojën në uspu. Po nga mu që t'ja pak sheqer. Ja, ja, pse s'e Mirë, po po gjen të shtu faktet historike që po na i përmend. Pe Aleksandrit Madh që u nxenë çaj, edhe ndomjen që është bo me limon e pa limon. Unë veç që nxehna në çaj. I pi nja tre gjygyma ren, edhe hi i gjoj, hulumtoj aty, i gjoj edhe i... Ku gjen, kush po shkruan për këto? Nona jote po shkruan. E çka po bërë vërë? Po dhe se po më duken. Edhe daj, unë po të kallzoj nesër. Hajde. Si të lind dilli. Me sabah. Me sabah, unë nis na që jemi nxehtë, tash edhe shkojmë Prishtina Mall, Lokallin e më të madhin që është punë e marrë domethënë me qira. Edhe kontrat 12 vjeçare. Acentit s'ta ka. Ja se kam, e vërtet. A u nxehën çaj që tash o çka? Po. Ja, po bash ide e mirë se shkon aty, a disa njeri hin aty në ditë. Na, ç'është është. Ç'është? Veç ka një monol të ti me ble, po. Po mirë, çfarë biznesi do me nis? Me sheshira. Me shit sheshira, si... Po besoj që ka. Sheshirat po Ka do. ndaj. I marrën domethënë ky vllai. I më shes ma kajti nanën e mu. Po bre, po që t'ja bre pak sheqer. Mama, ma si Po që t'ja pak sheqer. Ja, ja. Ngom, ngom bre mu. Pasha, Allahu Ngom e me madh mu. nuk ja se Vish po kom qenë me të po ftyrën. Ba deo vej. Ngom. Ngom, ngom mu. Ngom se ko këtu jek. Je, Ko këtu ngom jek. ti mu se- Mo, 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 mo. Ja bre, ti nuk e din alon ca çojin. Ja, ja. Ky çaj e ke dhe nxehti.